Kreu i lëvizje serbe për indërtim, Vuk Drashkoviç, thekson se plani e Europian për Kosovën duhet pranuar pakushte dhe se do tjetë tragedi nëse kjo nuk bëhet, pasi si që vlerësona i, do të ketë ende mundësi për zgjidhjen e qështjes, por ato do tjenë katastrofike. Si pas ti plani amerikano-francez, i duket si oferta e dikush me sekretarit amerikan të shtetit James Becker në qërëshor të vitit 1991. Ne refuzuam ofertën e ti dhe e dim se qëfar ndodhi më pas, tha Drashkoviqë duke shtruar pyetjen se cila ishte oferta e palës tjetër pra Moskës, Vuk Drashkoviç u shpreh. Moska na tha refuzoni planin amerikano-francez, prisni derisa të mbaroj luftën në Ukrainë dhe pastaj ja ku jemi. Do të ketë mundësi të reja gjeopolitike me një Rusi fitimtare. A gjithashtu tha se shpreson për një kryengritje të madhe në Rusi, sepse ajo që po ndodh në Ukrainë nuk është krim vetëm kundër këtij vendi, por edhe kundër Rusis, popullit rus, kulturës dhe historisë. Kreu i lëvizjes serbe për rindërtim po ashtu deklaroi se është i shqetësuar se si do të ringjallet Serbia europiane. Serbia Europiane sot është në pakic. Serbia Europiane është e utuar e kurdisur dhe grindur. Duhet të rinjallet sepse më duket që pa rezistens ndaj ja asaj që nga ka ofruar Vucic, jemi në rezik vdek e prurës, deklaroj Vuk Drashkoviç.